Ndërkohë, Desara Gashi është një studente e cila studimet e larta fill pas përfundimit të maturës vendosi të ndjek në Maqedoninë e Veriut. Sot studimet i ka zhvendosur përsëri në Tiranë, por rrugës ndëroi edhe degën që kishte zgjedhur fillimisht. U nxitua kur zgjodhi në fillim, apo sot e mendon më të lehtë për të patur nesër një karrierë të sigurt. E pyesim sot Desarën, e cila na bashkohet drejt për drejt në Ditar. Desara, mirë se vjen, kënaqësi që je me ne. Kënaqësi është gjitha imja. Desara, unë nisa duke thënë se pak vite më parë zgjodhet të studioje në Maqedoninë Fqinje, por planet ndryshuan rrugës. Çfarë ndodhi fillimisht? Fillimisht zgjidhja të shkoj në Maqedoninë e Veriut mbasi ishte një ndër vendimet që më katapultoi dhe më bëri që të zgjidhja të kthehesha sërish në Shqipëri. Zgjodha të largohesha në Maqedoninë e Veriut si një lloj rebelimi, mund të them, në plot kuptimin e fjalës, sepse ishte nevojshme që unë të largohesha nga mjedisi familjar me cilin isha mësuar gjatë gjithë kësaj kohe dhe të zgjidhja një mjedis i cili mbasi do të më bënte, do të më sfidonte pak më shumë. Dhe pjesa e kthimit në Shqipëri do t'i atribuohet faktit që Covidi mbylli kufit dhe duke qenë se ishte një periudhë mjaft e vështirë vendosa të kthehesha pas te familja ime për të qëndruar pranë dhe kjo mbase më ndryshoi pak atë kursin e të ardhmes. Kur flasim për kursin, jo vetëm për shtetin në cilin ti zgjodhe për të ndjekur studimet, por edhe degën apo jo. Tjetër deg zgjodhe në fillim e më pas me tjetër e vazhdove shkollën e lartë. Pa tjetër, dega ime fillimit ishte diplomaci dhe marrëdhënie ndërkombëtare, por kuptova që kjo deg tashmë nuk përshtatej më me karakterin dhe ato synime që kisha vendosur vetvetes. Duke qenë se sapo kisha dalë nga bankat e shkollës, unë nuk e dija se çfarë do të thoshte vërtet të zgjidhje degën e diplomacisë dhe marrëdhënies ndërkombëtare. Dhe kur fillova të përballesha për herë të parë me kurrikulat, kuptova që mbase kjo nuk është ajo çka unë do doja të bëja, prandaj ndryshova kursin e studimit në juridik, në drejtësi. Megjithatë, historia jote është shumë interesante, sepse ti fitove çdo deg për të cilën konkurove, apo jo? Si zgjodhe më pas? Unë fitova çdo deg në gjitha universitetet e Tiranës, duke filluar që nga degët e inxhinierive, stomatologji, madje edhe degët sociale si gazetari, drejtësi dhe madje gjithë çuditën që u zgjidha gazetarin që kishte qenë pasioni im i fillimit. Por vendosa që, siç e thash, ishte një formë rebelimi, dhe vendosa që ok, duhet largohesha nga ky mjedis i familjar me cilin isha mësuar dhe pse jo të provoja një shtet tjetër që ishte një lloj marrveshje që as nuk do të largohesha shumë nga familja ime dhe në të njëjtën kohë do të isha jashtë asaj me cilën isha mësuar çdo ditë. Megjithatë sot je rikthyer në Tiranë, vazhdon studimet për juridik. Me kë u këshillove për këtë vendim apo edhe ky ishte një vendim i yti apo patë një lloj nxitje? Me këtë vendim unë nuk u këshillova me asnjë, mbase vetëm me pedagogët që kishin qenë në universitetin atje të cilët e panë që talenti im tashmë nuk ishte më në fushën e marrëdhënies ndërkombëtare, duke qenë se në fushën e marrëdhënies ndërkombëtare kërkohej një lloj tjetër seti aftësish të cilat nuk përshtateshin me ato çka unë kisha aktualisht. Por nga ana tjetër nuk u këshillova me prindërit e mi sepse ata e dinin që unë do merra vendimin e dur në fund, kështu që ma lan gjithë në dorë mua dhe më thanë okay. Megjithatë dëshira e tyre ishte për të ndjekur një shkollë tjetër që ndoshta nesër do të ishte më e mirë paguar apo do të kishte një vend pune më të lehtë për të gjetur për të siguruar fillsa apo ti të diplomohesha? Patjetër, dëshira e tyre ishte që fillimisht të qëndroja këtu në Tiranë, sepse si çdo prind ata dëshironin që unë të qëndroja pranë tyre dhe nga ana tjetër, duke qenë se mentaliteti krijon atë idenë që, ok, një sekond se fëmia im duhet vazhdoj një deg që mbase për ne është më mainstream dhe mbase kemi marrë më shumë info që kjo deg paguhet më shumë dhe ata dëshironin që të ndiqja degët e inxhinierive ose stomatologjisë, mjekësisë të tjerë. Nëse do kthehemi pak vite më parë, përgjatë viteve të shkollës së mesme, ka patur konsultime apo një lloj udhëheqje për ty dhe për shok të tut nga ana e mësuesve për të parë orientimin që ti kishe, në cilat lëndë ti shkëlqeje për të orientuar më pas edhe drejt degës që ti do duhet të zgjidhje? Orientimi filloi fillimisht që me ndarjen që u bën në shkollat e mesme në klasat pra me drejtim social dhe klasat me drejtim shkencor. Nga ana tjetër dhe profesorët e shikonin që ok, ky në zonës ka një set talentesh të caktuar edhe mbase pjesët e degëve shkencore nuk do të jenë të përshtatshme me to. Megjithatë, nuk kishte një orientim shumë të saktë sepse nuk mungonin zyrat e edukimit karrierës dhe nxënësit vërtet dolën konfuz mbasi mbaruan provimet e maturës dhe duhet të zgjidhin degët e tyre. Dhe i vetmi orientim që shumica e miqve të mi kishin ishin vetëm prindërit e tyre të cilët kishin ato idetë që janë pak stereotipe, ose mjekësit, ose inxhinieri, degët shkencore dhe degët sociale si kulirë ishin pak më në hije. Pra i vetëmi orientimi ishin prindrit, orientimi kryesor. Ti sot ke provuar edhe të punosh, pra nuk mendon vetëm për të mësuar, për të diplomuar e më pas të gjesh një vend pune. Ke tentuar edhe të punosh, në mos gaboj tani e në punën tënde të dytë.
Nëse e mendon pak më qartë, mendon që ke zgjedhur degën e duhur për të patur nesër një karrierë që ty do të shoqëroj për gjatë gjithë jetës? Unë mendoj që përpara se të shikoj një deg dhe a është karriera e duhur, duhet ta shikoj a jam unë e kënaqur me këtë që unë bëj dhe unë dua shumë degën që kam zgjedhur dhe mbase kjo mendoj që ky pasioni që kam për degën time është arsyeja kryesore pse mendoj që do të më japi dhe një karrierë të suksesshme. Është e vërtetë që kjo është puna ime e dytë dhe është punë që është në profesion në thonjza, por fiks në degën që unë kam zgjedhur dhe puna ime e parë ka qenë gazetare, kështu që mendoj që edhe kjo deg që unë po zgjedh tani shkon paralelisht me punën time të parë. Dhe mendoj që vërtet do të më japi mundësi që të kem një karrierë më të suksesshme duke qenë se në bazën e gjithçka që unë bëj është pasioni. Dhe për sa kohë që unë dua atë çka unë mësoj, unë dua atë çka unë bëj, është e sigurt që do të kem motivimin e dur për të krijuar një karrierë të suksesshme. Dhe ne ta urojmë këtë. Desara, faleminderit që ishe me ne sot. Të falenderoj. Dhe ne për këtë do të diskutojmë përsëri në ditar. Janë minuta të tëra dedikuar arsimit. Me mua në studio është bashkuar pedagogja Nevila Xhindi. Mirë se vjen, kënaqësi që je me ne. Përshëndetje, mirësi u gjeta. Shembull shumë interesant ai i Desarës që ne sapo e dëgjuam. Megjithatë zonja Xhindi gjithnjë më shumë po lind nevoja për këshillimin e të rinjve, për të mos ia lënë atë në dorë vetëm atyre që sapo dalin nga pankat e shkollës, maturant, 18 vjeç, ndoshta bën një zgjedhje të nxituar, disa të tjerë nisur nga pasioni apo dëshira. Por si mund t'i orientojmë drejt maturantët të rinjtë, jo vetëm për të zgjedhur degën për studimet e larta, por edhe për të zgjedhur në një mënyrë indirekte edhe profesionin e të ardhmes. Kush duhet ta kryej këtë detyrë dhe kur duhet të nisë, që nga mësuesit në gjimnaz? Pyetja është shumë e mirë dhe përgjigja mund të jetë me orë të tëra e gjatë, por ajo që sot ndodh është një kakofoni tek maturantët, sepse ato ndodhen përballë, në fakt nuk ndodhen përballë këshillimit që u jepet në gjimnaz. Do flas më vonë, do ta lë më njan. Ato ndodhen përballë një presioni nga prindët e tyre, që një pjesë e mirë e prindëve unë sigurisht i mirë kuptoj, një pjesë e mirë nxiten nga fakti që pse mos të ndjekësh një deg e cila prodhon të ardhurat dhe të ofron me tregun e punës më shumë. Sigurisht pak dhe aspak janë prindrit që marrin në konsiderat dëshirën apo edhe orientimin e vetë. Exact. Një pjesë priren nga orientimi, për shembull kanë një studio ligjore dhe do donin që fëmijët e tyre të ishin pranë studios tyre, gjë që bën sens, gjithë botën është kjo lloj karakteristike. Ka një studio arkitekturore, do donin që të ishin inxhinier, apo ka një studio ndërtimi, apo ka një klinik mjekësore. Do bënte shumë sens nëse dikush nga prindrit do tentonte që fëmija i tij të ishte filidarte, do të thënë të ishin në vazhdën e atyre që kanë bërë prindrit apo familjet. Ndonse në Shqipëri kjo nuk është se është në një traditë, merremi vesh, por shumë mirë që po krijohet ose është në fillimet e saj. Unë e përkrah. Dhe pjesa tjetër është impakti i jashtëzakonshëm që ka marketingu i universiteteve. Domethënë, pra fëmijët, ndoshta po i thyej, maturantët, po marr një term tjetër, tashmë ata janë 18 vjeçar, janë adult, po ndodhen përballë prindërve, vetja vetë në mes, si sandwich, dhe një marketingu intensiv që bëhet sidomos gjatë periudhës nga prilli deri në gusht i universiteteve të gjithë Shqipërisë, sigurisht është një marketing krejt i përligjur. Të gjithë dalin në treg duke treguar ofertën e tyre akademike, që është shumë e mirë në fakt, sepse kjo duhet të bëhet gjatë gjithë vitit, nuk duhet të bëhet e kushtëzuar, nuk duhet të bëhet fushata, nuk duhet të bëhet. Dhe vetëm në vit të 4 të përpara se gjimnazistët të vendosin, ju bëhet vetëm në vit të 4 dhe për çuditë time ka disa vite që edhe ky lloj marketingut ndoshta duhet sigurisht i mirë strukturuar, por tani është i dirigjuar nga Ministria e Arsimit. Domethënë vetëm universitetet munden të shkojnë të bëjnë një lloj panorame të ofertës së tyre akademike vetëm në panajiret që krijon Ministria e Arsimit ose entitetet që ajo outsource. Pra, universitetet nuk janë të lira të bëjnë një marketing gjatë gjithë vitit ose të kenë një kontakt. Kjo mbase ka ndodhur për arsye se mbase është abuzuar, është kaluar te i kaluar. Pra ndodhen studentin ndodhet në një formë sanduiçi. Ajo që mua më shqetëson në fakt dhe arsyeja pse studentin e kemi në formë sanduiçi tashin mes këtyre dyja është sepse mungon këshillimi i karrierës në gjimnaze.
disa zyra këshillimi në gjimnazet e kryeqytetit të paktën ka, por kaq nuk mjafton, Shqipëria nuk është e gjithë. Në fakt de jure ata duhet ekzistojnë në organigramat e gjimnazeve në të gjithë Shqipërinë, por të kesh një zyrë është një gjë tjetër dhe të bësh këshillim është një gjë tjetër. Në gjimnazet e mira, kudo, në Europa, po në Amerika, po në Azi, njerëzit më të rëndësishëm në gjimnaz janë këshilluesit e karrierës. Ata që kanë komunikim të vazhdueshëm. Ato e ndjekin një student, në mënyrën se si ai përparon, në mënyrën se si ai shfaq një dëshirë, një prirje, ka një skill të veçantë. Pikrisht këtu qëndron, pra një lloj leximi. Atë që me të drejtë prindrit dëshirojnë ta bëjnë vetë, se s'ka kush e bën dikush tjetër për ta, nuk ka kush e këshillon. Unë marrë, duke qenë në sistem për 30 vitesh, sigurisht marrë gjithmonë telefonata nga prindrit diku nga periulla prill, maj, kur ato duhet të zgjedhin, edhe më herët, edhe në mars, kur duhet të zgjedhin se ku do shkojnë. Dhe cila është pyetja që ju bëjnë më shumë? A mund të vinë të kontaktojmë, të shohim, të na thuash, na shpjegosh pak se ku do shkoj, si do shkoj, brenda Shqipërie, jashtë Shqipërie? Dilema më e madhe është brenda Shqipërie dhe jashtë Shqipërie apo dega? Jo, nuk është krejt kjo dilema. Ne mos harrojmë një gjë që sigurisht dëshira është shumë e madhe që fëmijët i çojmë jashtë, i shkollojmë pa mundësia financiare. Paketa shoqërohet me një faturë financiare. Domethënë duhet ndarë dëshira. Prindrit mund të jenë 100% të dëshëruar ta çojnë një fëmijë po përdor për konsum, domethënë ta çojnë në Oxford, ta çojnë në Harvard, nuk e di, por sa e mundur është kjo? Ndonëse në Shqipërinë kemi fëmijë të mrekullueshëm dhe që kanë performuar jashtë shumë mirë. Dhe çfarë ndodh? Nën presionin e prindve, në presionin e shokëve nganjëherë dhe shoqeve, sepse shoqja ime ngushtë shkoi në këtë fakultet dhe shoku im ngushtë shkoi këtu. Ajo që vjet re është një hallakatje. Unë e pash edhe tek fjala Desares, që Desara thotë unë fitova edhe në inxhinieri, edhe në gazetari, edhe në financë. Nuk ka këshillim. Nuk ka këshillim. Do të thënë një student që është shumë i mirë për inxhinieri, këshillimi duhet të shkojë tek shkencat shoqërore. A është i mirë ai, a mund ta bëj ai edhe shkencat sociale? Po mund ta bëj, po mund të jetë një gjë që nuk e do. Vërtet. Dhe ajo që shohim ne sot është që studentët vërtet zgjedhin kur vjen koha e portalit U Albaniat zgjedhin dhe janë kaq kaotik në zgjedhjen e tyre, sa çfarë ndodh? Sot në tregun e punës, sipas studimeve të Friedrich Herbert Stiftung, 48% e studentëve të punësuar punojnë në një punë që nuk e kanë pasur kur në diapazonin e tyre, nuk e kanë ndërruar kur ta bëjnë. Dhe 36% të këtyre punojnë shumë më poshtë se sa kualifikimi që kanë. Pra ne e hedhim, e tresim, e humbasim në tregun e punës atë studentin që duam ta. Dhe kjo ndodh jo vetëm për këshillim, thashë edhe njëherë. Ne po merremi me këshillimin në mënyrë eksplicite sot, po kjo është një humbje. Dhe duke qenë një humbje kësaj natyre, atëherë çfarë ndodh me studentin që del nga tregu punës? Tenton të emigroj. Tenton të emigroj. A është kjo një brain drain? Këtë nuk mund ta themi, se nuk e dim nëse një njeri, një student që mbaron për financë, shkon po të punoj financiar në Gjermani. Këtë nuk e dim akoma. Megjithatë ka student që janë me mendim të qartë do të zgjedh ekonomikun sepse nesër e kam një vend pune të sigurt, do të zgjedh juridikun sepse nesër kam një vend pune të sigurt, mund të integrohem me një herë Denisa të them këtë gjën, sepse sot tregu shqiptar i mungon një studim i tillë. Domethënë, sigurisht të gjithë universitetet bëjnë studim të tregut punës, po e bëjnë në kuadrin e diplomave që japin, e ofertës akademike që japin. Gjimnazet, po i themi të heshtura zyrat e karrierës, nuk e bëjnë këtë studim. Ato që e bëjnë këtë studim në mënyrë subjektive janë prindrit dhe ne që jemi, po themi, ekspertë të arsimit apo të këshillimit akademik. Dhe në këtë rrëmuj, as kërkush nuk kujtohet të bëjë një sondazh apo të bëjë një pyetësor, jo vetëm për maturantët, por edhe bacheloristët, ata që kanë hyrë. Ti që ke hyrë për mjekësi sot dhe që i një 10 absolute, vërtet ke dashur të marrësh mjekësi apo? Se sigurisht që ka shumë që duan të jenë mjekësi, pa tjetër, sepse ajo që mendojnë tek mjekësia është që masi të kenë dinë shkolluar këtu, që është në fakt një humbje jashtëzakonshme për vendin, ato të duan të shkojnë në Gjermani, të duan të shkojnë në Amerikë, të duan të shkojnë nuk e di në Itali. Domethënë, të fillosh studimet me këtë mendje është të mos i duash studimet e tua.
Dua t'ju pyet zonja Gjendi, jo vetëm si pedagoge, keni shumë vite që përballeni edhe me student në vitin e parë që mund të kenë zgjedhur një deg, por ndoshta nuk e kanë patur as student që ndryshon apo e kanë zgjedhur siç e bëri Desara, për shkakun siç e tha që unë ndryshova rrugës. Pa dëshirë, por dua veten time. Dua të marr edhe eksperiencën tuaj si nën me vajzën tuaj maturante. Keni ndikuar apo nuk keni ndikuar? Keni tentuar ta nxisni për të zgjedhur një deg ndoshta për ndjekur dhe rrugën tuaj? Në fakt unë ndaj, nuk ka asnjë problem, ndoshta është shumë personale, po i me bi nuk studion në Shqipëri. Dhe kjo nuk është gjë e mirë për ata që më dëgjojnë, se thonë, ok, Nevila po shpjegon, po ndërkohë të bie në ka... Ka qenë një zgjedhje, ka qenë një zgjedhje ka qenë një zgjedhje, në fakt, dhe nuk është se nuk kemi këshilluar, dhe me dhe ashtu si që kam menduar unë, i me bi ka vazhduar studimet e shkollës së mesme, jashtë Shqipërisë. Por ajo që kam parë unë, është që në momentin që ajo arriti atje, asnjëherë më nea nuk ka pas nevojë për këshillën time. Flasim gjithmonë për karrierë, për orientimin, sepse ajo kishte një zyrë të këshillimit karrierës që e ndiqte këmba këmbës, siç thotim me bi. Dhe ja pa qartë prirjet. E ndiqte jo vetëm në faktin se çfarë si performonte, por çfarë lëndësh zgjidhte në gjimnaz. Ku donte të shkonte, bënin intervista çdo 3-4 muaj. Kur do të nëse kishte ndryshuar kursi rrugës apo jo. Eksakt, dhe atje është mundësia që vetë studentët ta bëjnë analizën e tregut të punës. I me bie kishte bërë një analizë tregut të punës vetë. Dhe ishte krejt e qartë, krejt e qartë që do merrte inxhinieri kimike dhe aplikoi në 13 universitete inxhinieri kimike, por nuk aplikoi sepse donte diçka tjetër. Po aplikoi për të parë veten se kush ka universitetet do t'i jepte më shumë para. Bursë. Dakor. Domethënë ishte krejt e qartë kjo gjëja dhe un absolutisht ja jap kredenciale. Por kjo erdhi rrënjosur ndër vite. Dhe jo vetëm në vitin e fundit. Jo. Të shkollës së mesme. Vitin e fundit ishte një kristalin. Domethënë viti i fundit ishin pikërisht ato lëndë për të cilat asaj i jepeshin kredenciale më shumë në universitet. Më jepni edhe një mendim fundi zonja Gjendi. Cilat mendoni se do të jenë këtë vit degët që do të zgjidhen më shumë nga maturantët? Një vit më parë mbizotronte mjekësia, juridiku dhe ekonomiku. Do të mbetemi tek po i njëjti synimi maturantëve dhe për këtë vit të gjithë duan të bëhen jurist, ekonomist apo edhe mjek? Se ke harruar në këtë puzzle informatikën. Informatikën, IT. Gjithnjë më shumë. Mendoj se po rritet gjithnjë më shumë. Universitetet kanë filluar të hapin fakultete të reja, të ketë ofertë akademike të re në shumicën e universiteteve. Mendoj që është një trend shumë i mirë. Ndonëse, në të gjitha studimet, universitetet janë gati një dekadë mbrapa zhvillimeve tregut. Do të thënë, ndërkohë që tregu avancon me një ritëm maramëndës në këtë shekull dhe në këtë dekadë, ne vazhdojmë në akademi të mendohemi se çfarë kurrikula shtreja do fusim. Kjo merr kohë derisa licencohen, kjo merr kohë sa hidhen në treg. Më duket kronika juaj, djali gazetari e tha që një pjesë e degëve janë hedhur përpara disa ditëve dhe nuk ka askush nuk e din se cila është oferta akademike e tyre dhe a do të zgjidhen prej studentëve sepse kjo është kërkon një procedurë derisa hapet. Pra koha që diskutohet në katedra, se a duhet hapur, as duhet hapur një program, koha që merë për të dizenjuar programin, koha që merë për të licensuar programin, biznesi ka thënë, më duhet dikush tjetër. E vërtet. Dhe më duhet një zanat i ri. E vërtet. Zonja Gjendi, faleminderit për kohën tuaj, ishte kënaqësi. Të lutem, kjo për mua shumë kënaqësi që të kem mundësi të ndaj sa do pak me prindrit dhe me maturantët dhe të them që dëgjoj, në qoftë se gjimnazi nuk e jep mundësinë, duhet të trokasin qoftë edhe universitetet. Nuk është të thënë të regjistrosh patjetër një universitet. Është ti duhet të shkosh, ta shikosh, ta vlerësosh. Duhet të shëtisësh, të marrësh një lloj feedbacku nga ajo që ti do, ajo që ti pret, edhe ti përputhësh pritshmëritë edhe të familjes, edhe të marketingut, edhe të tua. Sigurisht edhe me shokët, patjetër. Faleminderit edhe një herë, kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua.